dita dhe mirë se keni ardhur të nderuar të pranishëm anën bantrojeve shqiptare. Këtu në malsin e sharit, në katundin Bozov të Tetovës. Kjo është viti 11 me radhë i karnavale i lire. Të dashur të pranishëm, më lejoni në pranin tuaj, në pranin e zëvendës ambasadorve të Republikës të Kosovës, përfaqësues nga ekologu, përfaqësues të Institutit Albanologjik nga Kosova, përfaqësues nga Universiteti Evropës Juglindore, përfaqësues të Muzeut të Kosovës, përfaqësues nga Komuna e Tetovës, përfaqësues të shoqatave kulturore, të mediumeve dhe të gjithë të pranishmëve të tjerë, më lejoni të shpallim të hapur manifestimin kulturor Karnavalet Ilire në malsinë e sharit dhe gjithandej me një duar trokitje frenetike. Të nderuar vëllezër e motra të pranishëm, anëmban trojeve shqiptare nga Republika e Shqipërisë, Republika e Kosovës dhe Republika Veriore e Maqedonisë. Kjo tregon se pjesëmarrja juaj fizike, institucionale nga nivellet më të larta shtetërore, komunale, akademike të universiteteve, muzeumeve të shkollave të mesme, shkollave nëndëvjeçare, mediumeve, rapsodve dhe shoqatave kulturore sot flet shumë. Pra kultura bashkë me rritet, festat e mëtmotit janë mjet shumë i fuqishëm kombëtar. Shkurtë shtyllë e boshtit kurrizor ku bashkohen njerëzit, mendjet e zemrat. Flet më shumë dhe na udhëzon se kështu të bashkuar duhet të jemi në të gjitha sferat e jetës. Ai zëvendës ambasadorin e Republikës së Kosovës në Shkup, Agim Krasniqin, për një fjalim përshëndetës. Leoni që në emër tim dhe në emër të kolegu diplomatit Bardh Gashi, ti përshëndes gjithë pjesëmarrësit në këtë eveniment të rëndësishëm, kulturës dhe historisë shqiptare i lire, në emër të tyre banorëve këtu që me këto vlera që i prezentojnë sot, i kanë prezentuar vite me radhë, tregojnë lartësinë, tregojnë zotësinë e këtyre trojeve nga populli i lashtë i lirë e Llaskët e tjerë. Faleminderit. Nderuari zotëri Mehmeti, drejtori i karnevaleve i lire, ekscelenca juaj, zëvendës ambasador të Republikës së Shqipërisë, Republikës së Kosovës, studiuese nga Maqedonia e Veriut, Kosova dhe Shqipëria. Fillimisht dëshiroj të uroj mirëseardhjen në emër të kryetares së Komunës së Tetovës, zonjës Teute Arifit, të gjithë juve këtu të pranishmëve. Me prezencën tuaje e begatoni këtë manifestim të organizuar nga ana e Bozosëse. Duke mos dashur që ta zgjatim më tepër fjalën, duke dashur që t'ua lëm fjalën ta kenë këto të ri e të reja të cilët i kanë përgatitur një program të madhërisëm, dëshiroj që t'ju falenderohem zotri Neshat Mehmetit dhe vëllezërve Sejdiu që në pikën më të lartë të malit Shan dhe në përmjet këtyre dy figurave eminente të gjithë banorve të fshatit të Bozovs, që dekada me radh janë duke i dalur zot kulturës tonë së lashtë i lire dhe kulturës dhe traditës tonë të re. Faleminderit për gjithë kontributin që jeni duke i dhënë, faleminderit për gjithë atë që jeni duke i bërë në këto vite me radh. Këto karnevale veç më janë në dekadën e dytë organizohen në Radhazi. Komuna e Tetovës gjithnjë i ka përkrahur dhe prej këtu zotohemi që gjithnjë do të jemi në përkrahje të gjithë evenimenteve kulturore e në veçantë të karnevaleve ilire. Faleminderit shumë, ju urojmë disa ditë. Përshëndetje për gjithë. Me që isha i pa përgatitur për këtë fjalë, rasti duhet të shfrytëzoj rastin që të them se këto organizime në të cilat marr pjesë që 7 vjet janë një produkt i punës të palëshme të njerit ndër aktivistët më të mëdhoj të mbledhjes së traditës së kulturës son shqiptare. Dove ta moj ta si kur ishim tri, me strëm këne marë me timi ma. Thank you.
ngushta vitit 54, linja yll që është ndrit në qiell, krisi pushka ushtoj shari, hej, ku ka si lazim të stani. John, John, John.